Ka ardhur dhe reagimi i par i mazhurancës lidhur me çështjen në ngarkim të ish kryeministrit Sali Berisha. Kam Eksiolën Sheo në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë për të mësuar më shumë rreth reagimit të ardhur nga ana e antarëve të kabinetit qeveritar. Eksiolën, përshëndetje. Cili ishte reagimi i zonjës Kumbaro për zotin Berisha? Mirëmëngjes Esmeralda. Si që the edhe ti, Esmeralda, ka ardhur reagimi i parë pas disa ditësh, pas veprimeve që po merë saktësisht drejtësia dhe SPAK për ish-kryeministrin Sali Berisha. Ka qenë një mbledhje e zhvilluar e përjafshme i qeverisë në fakt, teksa në përfundim të saj ka ndalë ministra dhe ka qenë ministria e mjedisit dhe turizmit Mirela Kumbaro, ajo e cila ka prezantuar ligjet dhe aktet ligjore që kanë kaluar në ministrin e turizmit dhe po ashtu pyetur nga kolegët gazetarë sa i takon çështjeve të drejtësisë dhe veprimeve të procedurës që janë ndjekur nga ana e drejtësisë për ish-kryeministrin Berisha, duke qenë se ai është deputeti i Kuvendit të Shqipërisë dhe faktin e shmangjes së një autorizimi nga SPAK drejtuar Kuvendit të Shqipërisë, ashtu siç e kërkon kushtetuta, dhe zonja Kumbaro në fjalën e saj deklaroi se në emër qeverisë mund t'i konfirmojmë se nuk kemi bërë asnjëherë komente, respektojmë ndarjen e pushteteve. Kjo mazhorancë ka qenë ajo e cila ka themeluar dhe ka luftuar sa i takon sistemit të drejtësisë në mënyrë që ai të ngrihet dhe të funksionoj. Të gjitha veprimet janë procedurale të këtyre institucioneve, deklaroi në fjalën e saj ministra e mjedisit dhe turizmit Mirela Kumbaro sa i takon këtij reagimi të parë, sa i takon vendimit të për zotin Berisha dhe shmangjen siç përmenda edhe më herët të një kërkese nga ana e SPAK drejtuar Kuvendit të Shqipërisë. Pyetur sërish nëse do duhet të kishte një autorizim nga ana e SPAK drejtuar Kuvendit të Shqipërisë për zotin Berisha dhe më pas do duhet të mblidhej seanca parlamentare për t'i dhënë autorizim dhe më pas ishte SPAK i cili do duhet të vionte veprimet e tij. Zonja Kumbaro deklaroi se kemi besuar që drejtësia të veproj e lirë, ta respektojmë këtë institucion dhe punën që bëjmë përfaqësuesit e SPAK. Ky ka qenë reagimi i parë nga ana e qeverisë dhe në këtë rast ka qenë ministra e mjedisit dhe turizmit ajo e cila është pyetur në këtë dalje pas mbledhjes së qeverisë. Po Esmeralda? Po, gjatë ditës së djeshme kemi parë lëvizje në kryeministri, takim të zotit Rama me disa funksionar kyç duhet thënë të qeverisë, por edhe të Partisë Socialiste në parlament. Çfarë është diskutuar? Për çfarë ka qenë ky takim? Esmeralda, në fakt, jo vetëm ditën e djeshme, por edhe një ditë më parë, pra edhe të hënën dhe të martën, kryeministri Rama ndarë në grupe ministra, por edhe një pjesë të deputetëve, të cilët mbajnë edhe postet e kryetarëve të komisionit, ka zhvilluar takime në prag të miratimit në qeveri fillimisht të buxhetit për vitin e ardhshëm dhe më pas kalimit në seancat parlamentare e komisionet parlamentare të projekt buxhetit, por po ashtu jo vetëm projekt buxheti ka qenë në qendër të diskutimeve, por edhe koordinimi punës mes institucionit të qeverisë dhe të parlamentit. Po ashtu, Partia Socialiste nga ana tjetër, Esmeralda, pritet që në datën 4 nëntor të mbajë kongresin e saj. Pjesë e diskutimeve ka qenë padyshim edhe organizimi brenda kësaj strukture. Mund të kenë diskutuar nëse mund të ketë një kërkesë nga SPAK për leje nga Kuvendi në vazhdimësi? Esmeralda, ne zyrtarisht nuk na është konfirmuar nëse pjesë e diskutimeve në grupet e punës ditën e djeshme, por edhe një ditë më parë ti e diskutuar kjo gjë. Nuk mund ta pohojmë, por as ta mohojmë një gjë të tillë. Të paktën pjesëtarët të cilët ishin pjesë e diskutimeve në komunikimet që un kam patur nuk janë shprehur dhe nuk kam patur komente sa i takon kësaj çështje, por kujtojmë se që nga momenti që drejtësia bëri publik edhe vendimin sa i takon zotit Berisha, pra që nga e shtuna në mbrëmje edhe deri ditën e sotme nuk kishte pasur asnjë reagim nga asnjë antar i qeverisë, por as nga zoti Rama dhe as nga një deputet i Partisë Socialiste. Ky reagim i ditës sotme nga ana e ministres Kumbaro ishte i pari dhe nuk e dim nëse do të mbetet i vetmi, do të shohim se cili do të jetë qëndrimi ndoshta javën e ardhshme kur të kemi edhe seancat parlamentare. Gjatë sa javë nuk ka seancë, është javë gjelbër apo jo?
Po, Esmeralda, kjo javë është javë e gjelbër, ku deputetët e kuvendit të Shqipërisë u drejtohen zonave të tyre dhe takimeve me qytetarët për t'i sjellë ato në një seancë të posaçme që do të zhvillohet datën 30 tetor, pasditën e SH-s, një seancë e dedikuar për zgjedhjet dhe më pas të enjteve do të jetë edhe seanca e zakonshme me projekt ligjet që ligjvënësit do të diskutojnë dhe më pas do të miratojnë. A kthehen të gjithë deputetët të TH-n? E kanë për këtë që u penalizuan nga seanca e të enjtes së shkuar. Ju mbaron dënimi deri të hënën? Në fakt, në letrën e pikërisht organit i cili i ka përjashtuar me 10 ditë, përfshihet dhe data 30 tetor, por si pas deputetve është llogaritur 11 ditë dhe jo 10 ditë përjashtimi tyre. Do të shohim se cili do të jetë qëndrimi i deputetve, 23 deputetve demokratët cilët u përjashtuan, nëse do të paraqiten ditën e hënë, pasi si pas regulave, është sekretariati etikës a i cili bën me dije, se si pas regulores dita e diel nuk përfshihet, e në këto kushte do duhet të hynë në fuqi dita e hënë që është data 30 duke plotësuar harkun kohor të 10 ditëve që deputetët janë të përjashtuar, por nga ana tjetër demokratët e hedhin poshtë këtë gjë duke thënë se konsiderohen duke përfshirë datën 30 tetor që i bie dita e hënë 11 ditë. Pra do të shohim se cili do të jetë qëndrimi i tyre nëse ata do të zgjedhin 23 deputetë demokratë vinë ditën e hënë në kuvendin e Shqipërisë dhe më pas do të shohim se cili do të jetë reagimi i Gardës së Republikës, por edhe i mazhorancës. Faleminderit Eksela.